pasur një vendimarrje për të qenë gjatë ditës së nesërme të përfaqësuar në nivel teknik. A keni Po, sapo mbaruam takimin, opozita e bashkuar mori vendimin për të marrë pjesë në konferencën që organizohet për sa i përket proceseve zgjedhore e sistemit në nivel teknik, ku do të mbajë qëndrimet e saj dhe sigurisht që tryeza ngarkoi zotin Basha dhe disa të tjerë për të njoftuar ambasadorin e OSBE-s për qëndrimin e opozitës dhe sigurisht për të vendosur, sepse ftesa nuk ka asnjë agjend se çfarë do të ketë nesër në atë konferencë ose workshop, siç mund ta quajmë në gjuhën e administratës ndërkombëtare. Zonja Kryemadhi, prezenca juaj edhe pse në nivel teknik, le të themi, a jep sinjale shpresë për një zgjidhje të ngërçit politik, pra është ky hapi i parë që ju çon drejt një mundësie për të zgjidhur krizën në vendin tonë? Unë të falenderoj shumë për pyetjen, por dua t'ju kujtoj edhe ju, gazetarëve të terrenit që jeni pjesa më e lirë e medias, problemi nuk ka qenë asnjëherë opozita për zgjidhjen e krizës. Problemi ka qenë gjithmonë kryeministri me kupolën e tij oligarkike kriminale, sepse opozita ka qenë gjithmonë për institucionalizimin e dialogut, jo i dialog kur ka nevojë Edi Rama dhe krerët e tij, por ka qenë gjithmonë e gatshme kur ka ofruar qoftë votat e saj për reformën drejtësi. Ju kujtoj edhe njëherë 21-22 korrikun, ku reforma në drejtësi është votuar me 140 vota. Ju kujtoj përsëri Komisionin e Venecias, kur përsëri opozita ka qenë ajo që e ka ftuar dhe ka dhënë gjithmonë zgjidhjen e problemit. Ju kujtoj përsëri amendamentet që ka propozuar opozita në parlament përpara se të dishte mandatet për zgjidhjen e krizës që kishte bllokuar reformën drejtësi, që është bllokuar gjithmonë nga Edi Rama dhe grupi i tij, kur bëhet fjalë për ngritjen e spakut të byrosë së hetimit, nëse do ishin miratuar në shkurt të vitit 2018 amendamentet e propozuara nga grupi Partisë Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, sot jo vetëm që do të kishim gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, por do të kishim dhe spakun dhe byron e hetimit. Gjë që do të thotë që një njeriu intereson mos ngritja e kësaj, që është Edi Rama. Dhe nga ana tjetër, mund t'ju kujtoj dhe ligjin për vettingun në polici, që u votuan 19 amendamente të propozuara nga Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe me njëherë mbasi LSI-a dhe Partia Demokratike opozita dojën mandatet, majoranca e riktheu dhe njëherë mbrapt ligjin i cili ishte bërë në bashkëpunim me ICTAP-in dhe partnerët tanë strategjik. Pra, dua t'ju kujtoj edhe një gjë. Opozita ka qenë gjithmonë e gatshme, jo për të zgjidhur krizën personale, as të Edi Ramës dhe as një lideri tjetër. Opozita është gjithmonë e gatshme për të ecur përpara, për të hapur me urgjencë dhe më njëherë negociatat me Bashkimin Evropian, sepse është e vetmja mënyrë për të pozicionuar Shqipërinë në krahun e dur, në atë të cilën i takon për të qenë antar Bashkimit Evropian. Dhe tjetra, opozita po vazhdon punën me intensitet të plot me të gjithë grupet e punës, të propozuara nga gjithë partnerët e frontit opozitar që kanë të bëjnë me grupet e punës për përgatitjen e paketës antikriz, që shumë shpejt edhe ju do të njeni për të paraqitur dhe për të dhënë hapat e menjëhershëm, sepse kriza nuk është vetëm parlamenti. Kriza është ekonomia që kanë sot shqiptarët. Kriza është situata në cilën gjendet sot shqiptarët. Ju e keni vënë re që para 2 ditësh, 3 ditësh Shqipëria kaloi në një fatkeqësi natyrore që ishte tërmet i famshëm. Mjafton të bëni ju si gazetar një kërkesë zyrtare kryeministit dhe ministrisë financave për të pasur dijeni se sa është fondi për emergjencat. Është zero para, sepse paratë e emergjencave për shqiptarët kanë vajtur për lukset e ministrave të Ramës edhe të Starafit të tij. Shkojmë të shikojmë përmbytjet, që shikojmë trumpetimin e rrugëve pafundësisht dhe reklama pafundësisht, ndërkohë që shikojmë që rrugët nuk kanë kanalizime për të zhbllokuar, për të pasur dhe një qarkullim të lirshëm të qytetarëve. Pra, ajo çka opozita do të propozojë është paketë antikriz, jo për krizën politike të Edi Ramës dhe as për krizën e identitetit të Edi Ramës. Është paketë antikriz për t'u dhënë shqiptarëve më shumë mundësi, për t'u dhënë shqiptarëve punë, për t'u dhënë siguri dhe garanci. Dhe juve për t'u qenë më të lirë në këtë situatë terrori dhe manipulimit mediatik të propagandës së Edi Ramës. Faleminderit. Faleminderit zonë Kormadi.